Një tjetër bised, pra, kemi para parë që të realizojmë tani me drejtorin e teatrit të Ferizajt, Fatmir Hysenin, të cilin gjithashtu e kemi në linë të drejt për drejt, dhe do të flasim për punën një vjeçar dhe për sukseset, për shfaqjet e shumta të cilat i realizoi teatri i Ferizajt. Zotri Hyseni, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje për gjithë për shikuesit e Radio Televizion Hyseni. Faleminderit shumë. Mund themi lirisht që ka qenë një vit i mirë, besoj, me shumë premiera në teatrin e Ferizajt. Realisht, ka qenë në një vit mjafti sukseshëm, ku ne kemi pasën dy premiera të produksionit tonë dhe katër në bashkëpunim, do thotë që kemi pasën 6 premiera në teatrin Adriana. Kjo falë për kushtimit të madh të artistëve, aktorëve dhe gjithë stafit të teatrit Adriana, si dhe bashkëpunimit me artistët të cilët kanë fituar projekte prej Ministrisë së Kulturës, dhe ky bashkëpunim ka sjell frytet e veta dhe ne kemi pasur 6 premiera në këtë vit. Përpos premierave ne kemi pasur repertoarin e rregullt mujor të teatrit Adriana. Këto premiera i keni pas të para-para, do të që ti realizoni gjatë këti viti. Janë realizuar të gjitha? E kemi të i kalu realisht, sepse si produksion të teatrit janë dy premiera, kurse edhe 4 tjera janë në bashkëpunim. Do të janë 6 premiera, dhe prej të në 2 shfaqe janë të fëmijëve dhe një stand-up komedi, kurse tjera janë shfaqe për të rritur. Po, me që përmende stand-up komedin, si po shkon, sepse këto ditë është veç duke u dhënë, janë 3 ditë që janë para parë me stand-up komedit ndryshme. Si po pritën nga publiku? Ato janë në Gjilan, të ndodhë, ku morën pjesë dhe stand-up komedia prej Ferizajt, kuse në Ferizajt nuk është të mbajtë festivali i stand-up komedis, është në Gjilan. Mirë po, unë e di që mjaftë mirë të shkullë në Gjilan. Po, por keni një bashkëpunim, ndoshta edhe për shkak të afërsisë që e keni edhe me teatrin e Gjilani gjithashtu. Realisht po, sepse për shkak të afërsisë edhe mundësisë edhe bashkëpunimit edhe më të hershëm, me Gjilan kemi bashkëpunim të jashtë dhe gëndisht mirë. Duke ditë që teatri Adriana ofron kushte edhe më të mira, ka edhe shfaqe të tjera të cilat edhe organizime gjithashtu të ndryshme të cilat janë realizuar në teatrin tuaj. Gjatë këtij viti ne kemi normal festivalin e teatrit, që është festivali i mbarë kombëtar, dhe këtë vit kemi pas 9 net me 9 shfaqje, apo 10 shfaqje, dhe çdo net ka pas edhe ndër të muzikës dhe ka qenë ndër një edicion i jashtëzakonisht i suksesshëm. Do të thotë përpas këtu ne kemi teatri tash është liru prej disa programe tjera të cilat janë bajtë në teatr. Mirë po, prapë se prapë me këtë faqë dhe me reportojë në regu, për me këtë premiera, ne e kemi realizu mjaftë sukses që në këtë bitë. Të të pyës diçka, vetë ju kë keni parë me dëshirë nga këto shfaqja? Jeni ullur për të parë, keni pasur ko? Apo të gjitha? Absolutisht të gjitha shfaqja ti i sho, pa tjetër vidi edhe gjatë procesit. Po dikën veqojë dikën? Një ndër të faqë që një ndër faqet më të sukseshme realisht është Venisari, atë komedi, është ka Llogodonit të regjia i Ljeboshit, pa i janë është valuar edhe tjetër, sepse kjo është komedi, kemi dram, kemi trap komedi dhe kështu, kemi kombinu të ketë sa ma shumë zgjedhje prej publikut. Dhe ke ftuar dhe familjen tënde për ta parë apo vetëm ti? Absolutisht, sepse nga ti imponohet edhe familja, sepse shumica dhe fëmijët janë drejtime tila si dramaturg në regji filmit e tjerë, dhe kjo i imponohet se biseda në familje kërësit bisedohet për artë, dhe ndërta i marë minë qatë edhe fëmijët, nuk e di, ta që ata normal që i shohin, mirë po biseda kërësisht të kur bisedohet për profesionin, i kemi profesionet gati të ngjashme. E po, është e natyrshme, sepse ajo çfarë kultivohet, aty edhe bëhet
pjekuria në që fëse mund të themi në mes të familjes. Mirë, e rëndësishme është që i keni pasë edhe dy shfaqje për fëmijë, po besoj që kjo ka qenë mjaft e rëndësishme, sepse si që e vrejim, do tëtë për fëmijë ka pak më pak organizime në që fëse mund të quajmë kështu. Dhe po e vrejim që fëmijët më pas, duke mos pas aktivitetet të shumëta, apo duke dhe prindrit mos i dërguar shumë shpesh në teatr, më pas po ankohemi që po qëndrojnë shumë duke shiku telefon, duke mos e njoftë edhe aq mirë gjuhën shqipe, duke pas edhe probleme të tjera. Sa ka qenë interesimi i fëmijëve për të ardhur dhe për t'i parë këto shfaqje që ju i keni sjell për ata? Po, realisht kur shfaqje të fëmijëve nuk është më problemi i shqipërisë, sepse ka shfaqje fëmijëve që ke kalon edhe fëmijë tinë shikojnë në shfaqje, mirë po na i kemi pas premierat edhe 2-3 reprisat të cilat kanë qenë të estërmbur të sala, po një kategori tjetër që është shumë e rëndësishme, të cilën na mas pak të gjitha teatrët të Kosovës, pa jo vetëm Kosovës, që nuk kemi shfaqje për ta, janë moca gjashtë më 24 vjetë, dhe të të shfaqje për të rinjë, dhe ato kanë probleme shumë të mëra, dhe ne duhet në kalmën që kemi mundësin që dhe për këtë grupë moqë kemi në reportaj shfaqje të tila. Për fëmi, anë të dhe në kurikullin shkollore, po dhe për tëri që shkolla në bashkëllimin institucional që të kemi shfaqje për të gjitha grupë moshat, jo vetëm për të rritur. Mirë po, kjo më ndikon edhe budgeti i teatrit, që duhet këtë një budget, duhet këtë sektor, duhet këtë organizim bashkëllimin për institucional për të rritur ta. Dhe me që e përmende budgetin, ka pas të hyra të mira gjatë këti viti, do tëtë nga këto premiera, nga këto shfaqje, e një ndarë të knaqër jo? Të hyra të atëri është institucion jo profitabil, nuk mund të të ndroj për të hyrave, për asyri se biletë që janë shumë lirë, është 2 euro një bilet, kurse për fëmija është 1 euro, dhe budgeti për aqë ka këtë ashtë jo profitabil duhet këtë mbështetën për qëtetit. Dhe unë besoj që ja vlenë që të mbështetët për qëtetit, për asyë se është një institucion i rëndësi spar për kulturë dhe artë në shtetë. Pa tjetër që po. Mirë, cila ka qenë shfaqja më e kërkuar, apo e cila të cilën e keni reprizu, ndoshta më shumë për shkak të kërkesave që ka pas publiku? Ne bëjmë repertorin e rregullt të mirë, po shfaqja që është reprizuar më shumë ti është shfaqja Ministari i Kalogodon Regjitë Ilir Bokshtit, shfaqja që ka marrë pjesë në festivalin, na kemi marrë pjesë edhe në shfaqjen tjetër, Hana o fluturon në festivalin Majsi në Tiran, shfaqja Ministari ka marrë 4 shpërblime në festivalin e Insight, dhe realisht është shfaqja me reprizë më të shumta është organizatori i në Regjitë Ilir Bokshtit. A i plotëson gjitha kushtet teatri, flasim për ambientin, flasim për zërin ku dëgjohet, apo nuk e di, keni menduar që në vitin në që vjen do të përmisohet diçka në teatrin e Ferizajt? Në Ferizajt, këtë teatr është në mbrojtjen e krashtimis kulturore, është objekt i vjetër, dhe mirë po, i plëcen, si do më të përdojnë, është mjaft intim teatri, dhe mirë po, edhe për ndryqime dhe për infrastrukturën tjetër për cilët se është njët mirë, po në këtë vetë prej dhe në maj vitit të arshëm, besoj që Ministria e ka në plan që ta bëjë rinovimin, restaurimin e këti objekti, ku pasaj do të rionë kushte dhe më të mira të këta infrastrukturë. Për posë kësaj, në të rrëve është duke unë gjërtu një qendër multi kompleksa po palati i kulturës, ku parashio që të ketë një salë teatrit apo salë koncertale, e cila duhet të shqitë dhe teatrit.
Nëse flasim pak për daljet jashtë Kosovës, konkretisht drejt Evropës, e dim që ka qenë sfidë shpesher, ndonë se ka pas edhe ftesa, por për shkak të mungesës e vizave. Nga 1 janari e tutje, a mendoni se daljet e shfaqjeve dhe e gjithë ekipës që punon rreth tyre do t'jenë më të mëdha? Absolutisht, është është shumë lehtë tash të deportojmë edhe në teatrat evropiane, po jo vetëm aty. Besoj që nuk do të kemi më atë burokracinë e udhëtimeve, mirë po duhet parashohme që kemi buxhet mjaftueshëm për udhëtime, pasi që dihet që udhëtimet janë tërheqje buxhetore dhe shpeshherë për pos vizat që na kanë pengu shumë, edhe pse kemi pas ftesa në kaluarën, nuk kemi mund për se vizave, ta që vizat janë, vizat vetëm po iken, dhe në besoj që me një organizim më të mirë do të kemi prezente dhe në përgjitha teatrët evropiane. Cili duhet të jetë organizimi, sepse tash në mungojnë para, do të që të shkojmë dhe të interpretojmë në përvend të tjera. Si mendoni të zgjidhni këta? Normal e që gjithmonë këtë vje punat e parat, aty është probleme ma i manë për arsye se budgetet duhet planifikohen një vit për para, dhe për të gjana duhet që 2024 të planifikohet për 2025. Një po në besoj që në këtë vit ministria duhet të mendoj që për teatrët të bëjë të qka, për teatrët publike, si do mos sepse viti ka lumë atë një tatë publik, dhe me thamë, qëtët mora, atë të quajnë këtu, nuk ka marë asë një ndim nga Ministria Kulturës të Rinë dhe Sportit. Po, kjo do të të ka qenë edhe në për media ku dhe kini bërë ankes, do të të përshkak të bugjetit. Qëfar për ndodhë, si do të funksionon i tutje? Po, në besoj që tash me Ligjin e Kulturës në Kurtinë Fuqi, dhe të formohen një këshill kombëtari arteve dhe atë do të monitorojnë punën e teatrave dhe në bazë të punësve të financohen nga ministria. Dhe mos t'i mbetë barë veç komunës që të financoj institucionin e teatrit, pasi që dihet që teatri arti s'kemi kështë mjafti shtrejt. Mirë po, besoj dhe shpresoj shumë që kjetë për asysh që teatrove publike gjindet forma në ligjore që t'i financej e regullisht. Ku do t'jetë drejtori për fund vit, për vitin e ri, ku do aprese? Në teatr jo. Jo në teatr. Me familjen? Ja së dëgjë të rinjë shumë të artër për mirë, po jo, në shpe. Realisht në shpe. E teatri kur i hap dyert në shfaqen e parë në vitin që vjen? Cilën datë nësë është? Kështë, unë kam një informacion që pej janarit fillon rinovimi të teatrit dhe dhe zgjadej në fund majit. Mirë, po në do të shpikdojmë dhe sa nuk fillojnë punime, do të shpizojmë që të kemi repriza, pasa jemi në të në flakën e janarit, në talijen e flakën, kësë me shfaqën në hana po fluteron, të shumë do të kemi repriza të fmive në janar, dhe kështu në janar, betoj në 15 janarit do të jetë përsëri, do të kemi repriza të shfaqën që i kemi realizu. Po, dhe viti si është para parë 2024, do të të talja e flakës do tjetë një ngjarje madhore natyrisht, për keni në repertor të para parë shumë shfaqje për 2024? Kështë planifikimet, ne do të realizojme, në bazë budgetit do të realizojme edhe premierat për vitin 2024, mirë po pasi që të rinovimin, a do të shkomi mundësin që një shpaqit a kemi në bashkë prodhëm me teatrë një gjilani, gjatë kohës a me udhëresin artistik dhe me kështë teatrë, do të diskutojme që një shpaqit tjetë për bashkët që dhe në maj mos të kemi një premierë të për bashkët spaku, pasi që mendojt që të rinovohet teatri dhe të ne
prapë të mbesmi në kontinuitet të prodhimit të faqeve. Pastaj, do të spomenë mësi që të kemi 2-3 faqe tjera, dhe bashkëpunimet me artistët pambarën për thirrjes publike që i bën Ministria Kulturës, ne do të shkojmë të edhe vitin 2024 të realizojmë edhe më shumë se në këtë vit. Punë të mbarë. Një e mirë atëherë që do të ndodhë është rinovimi i teatrit, ku po besoj që kjo do t'ua lehtësojë. Më komod. Punën bukur shumë. Suksese atëherë, tutje. Dhe gëzuar festat andaj. Gjithë mirat. Falënderit edhe gjithë fikues dhe gëzuar festat e fundit. Falënderit.